është vetëm 35 km larg Durrësit, por vitet e fundit Spilleja është kthyer në një nga plazhet e preferuar të shqiptarëve, rëra kurative. Pastërtia e detit, kur ora ende e paprekur e pishave, e bëjnë bregdetin e Spilles edhe më tërheqës për pushuesit, që këtu janë të gjitha moshave. Ka ranë e mirë, ranë e paçfrytëzume. Nikosisht, e peqe nuk ashtu do të futesh ke pisha, do më thanë që domthonë dhe temperaturë, një që se dëron shumë temperaturë për moshat tona për shemë vere, ato pishat janë shumë të vlefshme. Krasi me golemin në Durrësin, e shumë, është ndodur plajën, tu është pastë, për këte kemi zhjetë. Kemi qënë dhe vjetë, në ka pëlqyre, ka qënë pastër, regu, jo shumë rëmuj si plajët e tjerë, edhe preferuam dhe këtë vitë vinim këtu. E gjithë via bregdetare plajit përshkohet nga një kurori lartë pishash. Lokalet dhe restorantet janë të pakt krasuar me plajet e tjera. Kjo është edhe një nga arsye sepse zona e virgjër e Spilles u frekuentohet gjithnjë e më shumë. Ne jemi nga pishini. Sepse në përqenë qetësia, pyllë është shumë i mirë këtu, rënë shumë i mirë, klima i mirë, deti shumë i pastër. Vim nga Elbasani çdo weekend këtu. Si vjetë shikoj ndryshim të madh, kisha vite po ardhur. Po për herë pak këtu vinë në Amerikë. Edhe e gjej shumë mirë, edhe këtë plazh asë në Amerikë se kam pa. Spilleja nuk ishte e panjohur për shqiptarët, por mungesa infrastrukturës rrugore i mbante larg pushuesit prej plazhit. Vitet e fundit asfaltimi i segmentit prej 15 km nga rruga nacionale Kavaj Rogozhin deri në Spille e ka kthyer plazhin në një nga më të preferuarit e pushuesve.